Pushteti lokal në Shkodër në bashkëpunim me Konrad Adenauer Stiftung zhvilluan një aktivitet me temë Bashkia e Shkodrës dhe perspektiva e saj evropiane, në fokus të së cilët ishin njohja e administratës me parafrimin e legjislacionit, politikat dhe sfidat e bashkimit evropian. Në fjalën e tij, kryebashkiaku Bers Pahia theksoi rëndësinë që Bashkia e Shkodrës ka kushtuar kapituive të Unionit, ndërsa nënvizoi se vendet e rajonit duhet të bashkëpunojnë mes tyre për tërheqjen e fondeve të bashkimit evropian në programe të ndryshme kufitare. Sfida jonë është ndrimi i bashkisë Shkodër në një aktor të rëndësishëm të bashkëpunimit ndërkufitar. Procesi integrimit është një proces i rëndësishëm për gjitha bashkitë në vendin tonë, pasi ai sjell më pranë qytetarët shqiptar me administratën vendore. Bashkia Shkodër ka intensifikuar përpjekjet e saj në drejtim të antarësimit në shoqata ndërkombëtare, me qëllim zhvillimin ekonomik të vendit. Mostly not on the national level, but it's here. Politika është lokale dhe të gjitha shërbimet dhe ato nevojat që marrin qytetarët janë të marra nga bashkitë dhe prandaj këtu futet në lojë edhe stafi i bashkive. Spahia u ndal edhe tek sfida që ka pushteti vendor veçanërisht me burimet financiare ku theksoi se autonomia lokale është në rrezik. Autonomia fiskale lokale është në rrezik pasi shumica buxhetit ton varet nga transfertat kombëtare. Ne ndonë se realizojmë mbledhjen e të ardhunave tona, aftësia e përgjithshme e qeverisjes vendore për të ofruar shërbime publike cilësore mbetet e kufizuar. Ekspertët e pranishëm në këtë takim u ndalën tek hapa që ka bërë vendi ynë dhe sfidat që dalin përpara për të plotësuar kriteret e përcaktuara nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë.